Da shumë miqë, selam aleikum, takohemi në pjesën e dytë të bisedës me mikun tim Petro Prodanin me titull nga Rumelin Shqipëri. Në pjesën e parë, me Petron diskutuam paka shumë realitetin që ka ndodhur në Ballkan, që me ardhjen e Perandorisë Osmane, treguam atë multikulturalizmin dhe multifetarizmin që ka ekzistuar në Ballkan, dhe me gjëmën e madhe që i gjeti Ballkanin pas luftës së parë, së dytë ballkanike dhe luftën e parë botërore. Krijimi i shtetkombeve në Ballkan u shoqërua me projekte helenizuese, bulgarizuese, serbizuese dhe në rastin e Shqipërisë shqiptarizuese. Ndërsa në shtetet e tjera ballkanike ndodhin dëbime masive popullatash, sidomos vrasje dhe dëbime të myslimanëve, ku rreth 1 milion e gjysëm mysliman ose u vran ose u dëbuan. Dhe në anën tjetër patëm edhe dëbimet të krishterëve ortodoks nga Anatolli drejt Greqisë. Përmendëm për shembull familjen e Karamanlizëve, që janë turqë ortodoks, që u dëbuan nga Karamani i Turqisë dhe më pas ata dëbuan edhe kryeministrat e Greqisë. Por ndërsa në Ballkan pra kemi këtë procesin masiv të dëbimit të popullatave, Shqipëria, falë imperializmit katolik, apo austro-italian, por edhe ndërhyrjes së fuqive protestante të Evropës, britanikëve edhe amerikanëve, sidomos në përmjet misionarëve të tyre, nuk ndodhën të bime masive të popullatëve. Me gjitha të sigur përmëndëm me Petro në vitin e kaluar, në Shqipëri ju shpan luftë komunitetit musliman dhe ortodoks. Petro na tregoi me dokumente mbi Ersekën historinë e kishave në rajonin nga Petro vjen në origjinë, që këto kisha janë ndërtuar të gjitha në kohën e Perandorisë Osmane. Pra ndryshe nga miti që ekziston mbi dhunën otomane kundër krishterëve të tjerë etj, kishat që këta kanë janë ndërtuar në kohën e Turqisë. Ama, Petro në tregoj që me borin e Shqipëris, të krishterët vetëm një kishë ndërtuan dhe u përbalën me një ofensiv të madhe antifetare, laicizuese, e cila sulmoi si komunitetin myslimane dhe ortodoksi. Petroja është një person me shumë rëndësi në këto biseda që unë bëjnë në internet, për të kaluarën e Shqipërisë. Petro është i rëndësishëm jo pse se që janë ca dalkauk, do më thëmë që në shajnë në këto komente tona të YouTube-it, është një farë Rafael Qaushi, do më thëmë, që në quen grek edhe otoman të poshtër. Petroja është i rëndësishëm në këto debate historike, jo pse është greko-otomani poshtër, por sepse është një dëshmimtar i asaj që ka ndodhur, është një perë historike. Unë vetë, edhe pse jam tosk, kam lindur në Tiranë, unë jam produkt i Shqipërisë së realizmit socialist. Unë jam kam bërë shkollën të 8 nëntori, mishlim kjeta në kombinat, jam rritur me këngët e nënës parti, me betimin që bonin kur ishin pionerë të mverit, që betoheshin për ditë pionerë të mverit në shërbim të partisë dhe të mverit jeni gati, thonim gjithmonë gati. Jam rritur me poezitë e Ismail Kadares në kohën e komunizmit. Ama, edhe pse unë jam një shqiptar tipik, do më thonë, një produkt i realizmit socialist, në kohën kur kam qenë një vogël në kombinat, më bënte përshtypje se ndërsa ne në përshkolla tona mësonim një Shqipëri ideale të imaginuar nga regjimi komunist dhe aparatshikët e tij, sikur Ismail Kadareja, Eqeren Çabeu e tjerë,
kur dilja nga shkolla ime 8 nëntori, bënte përshtypje kur shikoja këta katunarët e Sharrës. Fshatarët e Sharrës, por të Tiranës në përgjithësi, visheshin ndryshe nga ne brezi i ri i socializmit. Ne vi, unë për shembull kam pat vesh me blu xhinse se kisha fatin që disa tafërm të mi kishin vizituar Kinën e Jugosllavinë e Francën dhe isha pak a shumë i privilegjuar për kohën. Ama më bënte përshtypje që këta fshatarët e Sharrës, që ishin shumë të varfër, që vinin edhe shisnin vez apo majdanos për ne qytetarët, se ne që jetonim në pallate me tulla ishim qytetar, ndërsa këta që jetonin në për shtëpira me qerpiç ishin katunar. Ama më bënte përshtypje që këta ishin shumë fetar, flisnin gjysëm turqisht, thoshin jara bish shqyqyr, Allah bin bere qabërsen e terma që unë i kam arruar, dhe nuk arrije që ti kuptoja pse këta njërës ishin ndryshe nga ne. Pse gratë e këtyre fshatarve të Tiranës visheshin me shami, me benevrek, me ropa të gjëra, ndërsa ne visheshin me këmisha, me pantalona, stilë kineza po jugoslavë, po më dëgjohën, se që. Kur ra komunizmi në vitet 90, unë pata fatin që në xhamine e Sharrës, kombinatit ku kam qenë i ri, të njihem me disa nga këta fshatarë të Sharrës. Ndër të tjera pata fatin të njihem me një person me emrin Jashar Xhameta, që tani ka vdek, Allah më shëroftë të dëgjosh, i cili ishte nipi i Haxhi Xhamilit. Arrita te kjo xhamia e Sharrës që hapet në vitin 93 në kombinat, arri që të njohë shumë nga këta fshatarët e Sharrës, të cilët në kohën e komunizmit e kishin ruajtur jo vetëm islamin, por edhe turqinizmin e tyre. Kam arritur që të lexoj ato ilmihalet e tyre, se si ata i luteshin Zotit në kohën e terrorit emberist, në kalendarët e tyre që ata i bunin duke parë diellin edhe hënën, me të cilët llogarisnin kohën e faljes, ato traditën e tyre turko-hanefite, dhe më bën shumë përshtypje se si këta njerëz ishin kaq të ndryshëm nga ne të tjerët. Dhe Jashar Xhameta, si nipi Haxhi Xhamilit, për mua ka qenë një perl, sigurisht edhe Petër Prodani me cilin unë flas. Pse është Petroja apo Jashari perla? Janë sepse këta njerëz vinë nga njerëz me një traditë e cila është zhdukur, me një traditë e cila është luftuar. Në qofë se fjela bie, familja e Petros u shpallën si grekomane, armiqë dhe tjere tjere, e një të gjëndodhi me këta muslimanët e Shqipëris mesme, që u shpallën armiqë, feja e tyre u shpallë si organizatë terroriste dhe armisore, me gjithë ato, ata arritën që ta të mbjetojnë dhe ta ruajnë atë fenë e tyre, edhe pse u përpallën me dhunën e këti regjimi që në kohën e komunizmit ishte nacional komunist, por që ky nisi që më herët me terrorin që instalohet në Shqipëri pas kongresit të Lushnjës, sidomos kur ministri brëndshëm bëhet me i Frashëri, i cili më pas përfundon edhe si krye Quisling i Hitlerit në Shqipëri, por Mehdiu, i cili ka qenë një nga personat që ka vrarë dhe ka mbytur njerëz në Shqipërinë e Mesme, që nuk pranonin që ta shkruanin gjuhën e tyre me gërma gjatine, por donin që ta shkruanin me gërma arabe, apo që ka vrarë njerëz si ky si Ahmed Zogu, pse nuk pranonin që tunin flamurin turk dhe të ngrinin këtë flamurin që sot ka Shqipëria. Dhe ky Mehdi Frashëri ka thënë një gjë shumë interesante, që e përmendëm edhe në pjesën e parë të bisedës me Petron, që kur krijohet Shqipëria ajo kishte dy armiq. Këta armiq ishin Islami me Ortodoksin, kundër të cilëve u shtrua gjithë ajo dhunë shtetërore derisa më në fund këto fe u zhdukë. Dhe dalim te Petro. Petro ka rëndësinë për mua sigur ka patur edhe Jashar Xhameta, i cili nuk është më i gjallë rahmet pas. Në kohën e Jasharit nuk ishin dalë këto smartphone-at, unë kam vetëm një foto me Jasharin dhe do të thënë nuk kam se si të kthehem mbrapa në kohë. Sikur të ktheja do të doja shumë që bëja
disa intervista me Jasharin edhe ti kishim YouTube, por megjithatë për fatmirësisht kemi Petron në Kanada që i bëjmë këto biseda. Dhe këto biseda pse bëhen? Nuk bëhen se fjala bie, unë jam me vorje periotët e poshtër që duan na marrin jugun e Shqipërisë, edhe na vrasin. Këto i bëj thjesht për hir të shkencës, dhe të të vërtetës, për të treguar se si kanë qenë gjërat. Dhe Petro, ashtu sigur unë, ka guximin, do më thonë, që ti thot gjërat ashtu sigur kanë qënë. Dhe sigur thotë Allahu në Kur'an, që ne do të themi të vërtetën, edhe kur ajo nuk na konvenone. Petro, vazhdojmë aty ku e lamë, që po flisnim për Koçokoton, do dalim pak, do flasim për Kornicën, për Fanolin, dhe pak e shumë për ato transformimet që ndodhin në jug të Shqipërisë, dhe se si arriti, do më thënë, të familje që më herët kishin qënë grekomane të shqiptarizohen, dhe t'i krahasojmë me atë që ndodhin në picën të edhe që. Po, si, tashi, do këtem pak mrapa në krimin e perandorive. Perandorit pa ka shumë ndjekin të njëtën formë, ato shtrin kontrolin e tyre dhe duke shtrir kontrolin e tyre, ndryshimi populatave është një fenomen që shoqëron krimin e perandorive të mëdha dhe atyre që zgjate në kohë, si rasti perandorisë otomane, bizantine, romake të tjera. Përzirje populatave, besimeve të themi fetare, mënyrave të konceptimit të jetës, të organizimit të ekonomisë, janë fenomene të njohura. Tashi rënja e këtyre perandorive do të shkaktoj dhunë dhe kjo është natyra e zhvillimit të shoqërisë njerëzore. Por duke imbetur historiografisë shqiptare, unë do t'i kthejmë pak kohës kur otomanët filluan të shtrinin kontrolin e tyre në Shqipëri. Dhe unë do të lexoj një fragment nga një libër i një personi shumë të njohur, shqiptar, me famë botërore. Nuk po e them emrin, po unë po lexoj paragrafin dhe këtë paragraf unë do ta përballoj ose do ta përball këtë lloj materiali me një material otoman. Po lexoj. Kur në nëndor të vitit 1443, generali Osman Skënderbe, me emrin e fshehtë të Gjergj, biri i Gjon Kastriotit, i kishte kthyer krahët perandorisë në mënyrën më të bujshme, midis betejës së Nishit. Ai, paqja ndoshta i ndërgjegjshëm për anën teatrore të aktit të tij, u gjend pa dashur në thelb të një prej motiveve më të vjetra të epikës botërore, dy pika, aty të mungesës e të kthimit. Ky është paragrafi që unë lexova, që unë nuk e marr vesh këtë çfarë do të thotë paragrafi, por po i kthehem vitit 1443 dhe i referohem një dokumenti të arkivave otomane, kush ishte Gjergj Skënderbeu në vitin 1443, të lutem, mirë një moment, këtu duhet të ndaj. Ky është materiali, është marrë nga Inalçik, është defteret e regjistrimit otoman në vitin 1443, tu tregohet Skënderbeu, i Skënderbeg, ishte djali i Jovanit, dhe kishte tre... I Jovanit, i Gjergjit, sigur thoshte i autorit, më herët. Jovan, Gjon nuk ekziston fare në asnjë, Gjon është i berë nga katolikët shumë kohë më vonë. Ky është i Skënderbeg, ka treti mare, emri i Skënderbeg nuk ishte një person, kishte edhe personat të tjerë, kemi Iskender, dhe me thënë ishte një emër i paka shumë i asur, këta janë në Timariot. Shumë interesant, kjo është vetëm një faqe nga një material masiv, me detaje të përpikta, shumë të sakta për konë. Kemi në teritorin Shqipta, të Arnavudit, që ishte një pjesë shumë e rëndësishme e Shqipërisë sot, me Arnavudit ishte pjesa të themi jug perëndimore e Shqipërisë,
Siç shikohet ku kemi timariot selçuk, kemi timariot tatar, kemi i mariot timariot çifut. Ilyas Yahudi Hayoglu. Ilyazi i biri Hayo çifutit. Po. Do nga çifut është bërë musliman. Po. Kemi musliman nga Pavlo Kurtik, familje shumë e dëgjuar, slave. Kemi Isan. Do me thënë Isaj, është berë bre. Isaj e Vernozi. Po. No, Isa Bek e Vernozi është tjetëri. E kemi këtu. Ky është një tjetër Isa. Unë i kam këto të detajuara artat, mund të bëjmë do një diskutim tjetër. Rreth kësaj. Kemi shumë të vena interesante. Kemi... Ama do të bëm përshtypje që ka shumë slav të islamizuar, po. Për shembull Hussein Dino i Stepan Kardashi. Domethën Hussein Dino vllai i Stepanit. Po. Domethën janë shihet ky tranzicioni nga slav për në muslimanë. Po. Dhe këto janë të vitit 1440-43, këto janë regjistrimet e para të Arnavutit. Ky është mi eshmi që një e gjerë mësot, është një punim shumë i, në base është përkthyer edhe në gjuhën Shqipe, i Nalçiku nuk e kam shumë të qartë. Kemi plot të krishterë ortodoks, kemi dhe emrin Israel. Tashi është mund të jetë ebre, nuk e di, nuk jam shumë i sakt, mund të jetë. Pas kemi edhe tatar, Hizir, tatar Shahinoglu. Në më në thënë, Hiziri, djali i Shahin tatarit. Po, kemi Selçuk. Po. Kemi shumë të ardhur nga vendet të tjera të perandorisë otomane, të ishin kontrolë, po e mbyllë këtu se do i kthemi një ditë tjetër këti, një moment tjetër këti diskutimi. Tani, historia shqiptare është mbushur plot me gënjeshtarë dhe mashtrues. Dhe po të shikosh Facebook-un sot, mund të më vrasin për Fajkonicën. Do më thënë, Fajkonica është eroj mi madhë që për shqiptarë. Do më thënë, për një nacionalist shqiptar, do thotë, ne kemi Fajkonicën e fanolin, këta janë ajka. A unë tashi unë po shfaq një dokument kur Fajkonica aplikon për marrjen e shtetësisë amerikane dhe jam abandonon të gjitha detyrimet që kishte kundrejt shtetit shqiptar. Unë po e paraqit këtu, më jep një sekondë të lutem, dua ta gjej dokumentin. Kjo është. Ok, tashi këtu kemi Fajkonica, që është një shkrimtare dhe një gazetar në moshën 47 vjeçare. Ka një shenjë, thotë, në mjekrë, në anë e majtë. A i deklaron që unë kam lindur në Konic, në Epir, në Turqi, në datën 15 të prillit në vitin 1876. Ku jeton, e jep të gjithë informacionin, dhe tani, thotë, i anulloj të gjitha detyrimet dhe besimet që kam, thotë, në shtetet e uaja, në mbretër, princër e më të thash, dhe përmend Shqipërinë, shtetin shqiptar, dhe në qovë se kam do një detyrim kundrejt Turqisë. Ja ku është firma e Fajkonicës, është firmosur në datën 30 janar të vitit 1924. Pra, Fajkonica, që mburet dhe stërmburet me patriotizmin e tij, kur vjen puna, e haron të shqiptarizmën dhe do të marrë pasaportën amerikanë. Dhe për këta i anashkollon tërë ato patriotizma shqiptare, më thejtë thash. Unë kam kërkuar të mësoj diçka më shumë rreth Fajkonicës, dua të them që ai duhet t'i kishte thënë një falënderit shumë të madh perandorisë otomane që e bëri bejë në Konicë. Dhe si falimentuar ekonomikisht që ishte, kërkovi shpëtim diku tjetër, u bë agenti Austrisë,
Unë kam gjetur një material për një gazetë në Albania që e botonte në Belgjikë. Ju merrte lekat dhe nuk ju botonte artikullin. Edhe ata gjithmonë i bën impresion, ore na morë lekat botoje gazetën, edhe gjithmonë numri dilte ose një ose dy muaj me vonesë. Gjithmonë Vajkonica ishte një mbase, ishte Bixhozçi, nuk e di. Dhe nga një kërkim që kam bërë, del se ka patur një martesë në Belgjikë, mbase ka patur një djalë dhe ata ka e shoqja dhe i djali ka i biri kanë emigruar në Amerikë. Nuk ka shumë të dhëna, janë përpjekur të gjetë një të dhënë më të detajuar. Nuk kam qenë në gjendje, vetëm gjaj që kam gjetur është që ka vdekur shumë i varfër, në fjalë. Ky është vetëm diçka nëse mund. Në arkivat austriake un kam lexuar që Konica ka qenë vlla në Shtyman, që më pas domethënë e rekrutojnë austriakët për propagandë shqiptariste, më pas edhe deklarohet që konvertohet në katolik me emrin Dominik, por unë kam lexuar që ka qenë edhe homoseksual, pederast. Dhe do më thëmë në dokumentin që ti tregova, ky në moshën 47 vjeçare ka qenë i pamartuar, dhe ka dyshime, do më thënë që me një shqiptar tjetër që ti do ta përmendësh më mbrapa, ky mund të ketë patur edhe marrëdhënie homoseksuale. Por për mua, do më thënë, Konica është tipiku i realitetit të shqiptarëve edhe sot e kësaj dite në Perëndim. Më ka bërë përshtypje kur kam emigruar në Kanada në vitet 2000, që shumë shqiptarë që edhe pse ishin musliman, do të thënë me origjinë, por që kërkonin azil, kushtonin në Kanada deklaroheshin katolik. Pse nga që janë edhe ignorant, nuk e njohin edhe historinë e Kanadas, që është histori lufte e anglikanizmit kundër katolicizmit, ta mendonin se duke u deklaruar katolik, duke u shpallur katolik, në kanadezët do vinin në dorën zemër dhe do t'i jepnin azilin këtyre, se mendonin që po thonin njemi mishtyman do t'na urrejnë ta, ne do t'na diskriminojnë. Edhe, biles mbaj mund, më ka bërë për shtypje se, kur kam shkuar në vitet 2000, dy nga arsyet kryesore që shqiptarët kërkonin azilin, ishte njëra, thonin jemi katolikë dhe na vrasin islamikët, dhe tjetra ishte që jemi kemi hyrë në gjak. Por kanadezët arritën të kuptonin që ishin që dy gënjeshtra, dhe pastaj në kohët e fundit kam marrë vesh që kanë filluar të deklarohen që janë homoseksual pederast, domethënë që të marrin azilin. Dhe kjo histori e Faikut mund duket histori tipike shqiptare, domethënë njerëz që luajnë nga një identitet në tjetrin, njërë shqiptarist, njërë otoman, njërë be, njërë katolik, njërë i praktisë fare Shqipërinë bëhet Amerikanë, në më thëmë njërës që ndjekin interesin. Po, shumë e qartë. Tashi, materiali që unë kam asur, bëhet fjalë për një martesë të Faikonicës, kërë e ishte në moshë 21 vjeçare. Edhe ndryshimet e jetës si seksuale mund të kenë ndodhur dhe kjo nuk është çudi fare. Nga mënyra karakterit tij të le shumë për të dyshuar. Gjithashtu kemi rastin e Nolit. Unë Nolin e kam studiuar si të thuash me detaje, sidomos dokumentimin e tij të udhëtimeve që bën nga Evropa në Amerikë. Noli është një mashtrus që shpesher gjinjen bile dhe për ditën e lindjes, gjinjen ku e ka banesën, gjinjen ku është punësuar, e të tjera, do me thënë është një person me dy ose tre portrete, me personalitete. Dhe ne nuk e kemi shumë të qartë kush ishte Noli. Unë dorë në zjarë që Noli ka rridhur dhe të themi 50% familje greke, sepse unë këtu kam takuar persona, dy gratë vjetra në Toronto, të pushërirat të Noli, që dhe ato kishin emigruar nga Turqia në Greqi, nga Greqia në Toronto. Dhe ato nuk kishin idene e gjuhës Shqipe, e gjithë diskutimi me distyre bëshe në anglisht ose në greqisht. Kështu që për Nolin ka shumë materiale, unë po përpiqem të tregoj këtu çfarë mendonin për Nolin bashkëkohësit e tij,
këtu kemi një shkrim Bulgarian, his father, jati ti mund të ketë qenë bulgar dhe jema e ti greken. Ishte kishte lindur në Thrakë. Filloi karrierën e tij duke luajtur si aktor, si artist. Dhe në një kompani teatrale turke. Kemi rast tjetër të Nolit. Prapë gazetat shkruajnë që ai ishte me prejardhje greke. I edukuar pjesërisht në Greqi, pjesërisht në Amerikë. Kjo është gazeta The Daily Herald, nga Australia. Po. Dhe ta mbyllë këtë, po i vem në një gazetë amerikane, e vitit 1927, do me thëmë, në gazetat amerikane të periudës e ti, Noli shquhet si një njeri pa karakter, si një njeri agresiv, që i duket vetja si kur po çliron botën, shumë tendencios e tjera e tjera. Gazetat amerikane e përshkruajnë atë si një agent të italist, zogun gjithashtu që zvëndësovi Nolin, pas të themi të ashtu qojtë të revolucion qeshori, gazetat amerikane e përshkruajnë si një agent, ish agent Jugoslav, e kam fjallën për zog, i këthyre në një vegël të italianëve në Shqipëri. Këto janë karakteristikat si amerikanët e shikonin Fan Nolin. Tashi një fragment shumë interesant e jepa Walter Francis Sterling, që ishte i dërguar i Anglisë për monitorimin e trupave të oficerve të policisë shqiptare në atë kohë. Ai jep një përshkrim shumë të imët të Nolit, duke karakterizuar atë si karakterin më të keq që ai kishte takuar në jetën e tij si funksionar i Anglisë, me një fjalë. Domethënë, për Nolin ka aq shumë vrima dhe ka aq shumë probleme, megjithatë sy të mbyllen dhe për veprat e tij që unë them që ajo ka qenë një pen e madhe, nuk ka diskutim, unë librat e Nolit i kam marrë që nga Shqipëria dhe kam në Kanada, kjo është komplet gjë tjetër. Ndërsa si politikan, si prift, si udhëheqës, ai ishte thjesht një dështak edhe një mashtrues edhe një person që unë nuk do ta kisha ta desha në mall. Familja ime ka patur të bëjë direkt me Nolin, kur ai shkoi në Ersek në vitin 1923-24, fjalimin ai e ka bërë përpara qytetarëve që nga balkoni i stërgjyshit tim. Dhe në fillim ai ju premtoi ortodoksëve shqiptarë që ai nuk do t'i ngacmonte, ai nuk do t'i shkatronte kishën, që do të ishin, do me thënë, palë koperuse, që do të gjenin mundësinë si të introduce, do me thënë, të fillon të pregatitja e priftërinjve që do të meshonin në gjuhën Shqipe, si të integrojshë kisha e re shqiptare me traditën e vjetër të kishës greke. Noli këtora të tëra gjenju, të tëra i mashtroj, ju mori leka, dhe në fund të fundit e ktheu kishën shqiptare në një kishë katolike. Ai tentovi në maksimum ta kthente kishën ortodokse shqiptare në një kishë katolike. Ky është mendimi im, këto janë të gjitha të dhëna që unë kam kërkuar për Nolin. Nëse dikush ka dëshirë, le të shkojë në sentime personale, aty ka shumë dokumenta për Nolin. Këto janë ato që unë mund të them për patriotët shqiptar të asaj kohë, që i ngjajnë shumë patriotëve të sotëm. Shumë nga ata patriotë kanë ndruar pronësi disa herë, kanë në parlamentin shqiptar figura që kanë qenë me Jugoslavin, kanë qenë me Rusin, kanë qenë me Kinezin, kanë qenë me dyun me Europën, me Amerikën. Janë, si të thuash, dore djathë ambasadës amerikane, dore djathë ambasadores
E kanë, që si kanë betur tjetër, vetëm që të lexojë në lajmet shqipe horoskopin, sepse gjë tjetër nuk kanë betur pa bërë nga ambasadorja amerikane në sot në Shqipëri. Janë tipikë sikur e Tiranës, do të thënë që i lindur në një familje emberistësh, më pas në vitet 90 emigron në Greqi, në Francë, bëhet katolik, takohet me këta çifutrinë sorosiste, bëhet LGBT-ist, tani bëhet heroi i xhihadit në Afganistan që do të shpëtoj afganët nga talibanët, njerë bëhet me Skënderbeu në vitet 2017, kur unë bërë ato debatet në Shqipëri për punën e Skënderbeu, doli në parlament, tha, kush janë ta që nësulmojnë Skënderbeu, kur jep lekë Erdogani bëhet turk, do më dhënë tipik shqiptarë. Pedro, unë kisha një pyetje në qëpse mundet. Dua në tregosh paka shumë nga kujtimet e familjes tënde. Si ndodhi ky tranzicioni nga grekoman për në shqiptarist paka shumë, këtu kam ndërmund Sir Hushington, Petro Prodanin, por edhe njerëz të tjerë, domethënë që kur e pan që dështoi ky projekti për të bashkuar me Greqinë, e pranuan realitetin dhe domethënë bashkëpunuan me shtetin shqiptar. Dhe si ndodhi domethënë ky ndryshim historik? Okej, Erseka është një qytet shumë i ri. Domethënë Erseka ka filluar të ndërtohet rreth 120 vite të kaluara. Në ishte një qendër shumë e vogël dhe kryesisht aty ndalonin udhëtarët që niseshin që nga Konica, të themi, dhe vazhdonin gjerë në manastir dhe në tutje. Bile Pukëvi dhe përmend këtë rrugë, në shënimet e ti thotë kjo ishte vetëm një rrugë që punon të dhe gjatë dimrit. Kështu që Erseka nuk ka do një traditë si qytet, është një qytet relativisht i ri. Dhe familja e Pet Prodanit, ata nuk e kishin mbi emrin Prodani, por nga që ishin vendosur në fshatin Prodan, kur u zhvendosën nga Prodani, shkuan në Erseka, mbajtën mbi emrin Prodan. Puna është këtu që nga një qendër shumë e vogël për ndalimin e haneve, filloi pak nga pak të merrte formën e një qytetëse. Këta u fuqizuan ekonomikisht sepse filloi të bëheshin biznes, pastaj vinë, vendosen, përveç të krishterëve, vendosen musliman, mori gjyrat e një qytetëse. Kur erdhi puna për ndarjen e kufive, siç e kemi thënë disa herë, Petro Prodani me shokët e tij, me klasën që e shoqëronte, dështe që Erseka të bëheshe pjesë e Greqisë. Ata luftuan, shkuan në Greqi, luftuan me kryesisht me armë politike për ta bërë këtë punë. Kjo nuk ndodhi dhe ingranimi i tyre ndodhi në dy mënyra. Gjë e parë ishte frika dhe e dyta dhuna që ushtoi shteti shqiptar. Në dokumentin që ju përmendin në temën tuaj të doktoratës, unë kam përgjigjen eksakte. Pse Petro Prodani u bë nga grekoman në shqiptaroman? Mirë, një mundësi të vogël këtu, unë do t'a gjej dokumentin, le t'a shikoj dhe dëgjuesit, dhe shikuesit t'a shikojnë. Pa një problem, s'po e gjej dot diçka rëng. Okej, tashi, ky është dokumenti, 12 prit të vitit 1923, tregon që shteti shqiptar i kishte sekuestruar komunitetit greko-ortodoks të Ersekës godinën e Mitropolisë. Dhe vendimi i gjyqit
detyron qeverinë shqiptare që t'i kthejë mbrapa Petroprodanit dhe grupit të tij godinën e Mikropolis. Po, kjo godinë u përdorte që në kohën e sundimeve turke e greke si mitropoli dhe si shkollë e komunitetit ortodoks dhe pas kësaj duhet të përdoret kati, e ka gabim këtu, kati si përmësi mitropoli dhe i poshtëmi si shkollë. Ky vendim duhet i komunikohet zyrës financiare dhe zyrës mitropolisë vendit. Ky është vendimi që është marrë në datën 1923 me protokollet të gjitha. Ky është shpromëzimi që ju bëri qeveria shqiptare dhe pas viteve 1920 pronave të Petroprodanit dhe njerëzve si Petroprodan. Këto janë dokumentet lëshuara nga shteti shqiptar. Kjo është historia. Dhe kush ishte shkolla? Shkolla ishte kjo këtu, kemi shkollën. Kjo ishte shkolla. Kjo ishte ndërtuar nga Petroprodani, u mor leja në Perandorinë Otomane në vitin 1909 për ndëtimin e mitropolis. Dhe në vitin 1904 ishte ndërtuar kisha e Shëngjergjit. Problemi ishte se ata nuk kishin prift dhe priftet duhet ta merrnin nga diku tjetër. Kështu, besimi fetar ka rregulla shumë strikte, nuk ka është muhabet kafeneje. Megjithatë kjo është diskutim tjetër. Kjo ishte shkolla që ishte godina që ishte sekuestruar, ishte ndërtuar në mitropoli dhe më prapë ligji shqiptar, rregulli shqiptar, domethënë vendimi i gjyqit shqiptar ja kthen përsëri Petroprodanit godinën. Petroprodani më vonë pasaj u bë drejtori i konviktit. Kjo është pak a shumë e gjithë historia që ju përmendni dhe në temën tuaj të diplomës. Kjo ishte, më falë tash, unë dua të tregoj një diçka tjetër këtu për persona që sot deklarojnë që janë ose pararësit e tyre ishin një shokë se gjej atë dokument basë në këtë gjedot. Këtu kam një dokument shumë interesant, do desha të ta tregoj. Olsi, këte kam trajtuar në një shkrim të veçantë. Në qofë se shikohen këtu, këto janë vullat, vullat e bashkësive ortodokse. Ky është dokumenti i vitit 1907. Janë të tëra në greqisht, janë emrat e bashkësive ortodokse, bëhet fjallë për një vendim që bashkësit ortodokse morën në ndihmë të një vajze, të një gruaje të re, që i vjeri e nxori jashtë nga shtëpia. Buri saj, djali, do të thënë kishte shkuar të punësoheshe diku, sepse kishin gjendje të keqe ekonomike, dhe i ati djalit, vjeri, e nxori Athinanën, vajzën e re e nxori në rrugë, nuk e latë jetonte në shtëpi. Dhe komuniteti ortodoks i bëri kërkesë kishës, i bëri kërkesë dhe spotit të Korçës që duhet ta merrte në mbrojtje vajzën dhe shikoj sa këto janë të tëra të lëshuara nga perandoria otomane, këto janë të certifikuara si komunitete ortodokse. Është një material shumë prekës, shumë interesant për ata që duan të dinë si ka funksionuar kisha ortodokse në Shqipëri, që nuk ishte thjesht një institucion fetar, por ishte dhe një institucion qytetar që ndemonte njerëzit në nevoj, që zbatonte ligjet morale të shoqërisë së asaj kohë. Gjera që sot breziri, që sot politikanët aktual të Shqipërisë i kanë anashkaluar dhe me keqja është se i trajtonë si fenomene negative të shoqërisë. Është për çuditur. Do me thënë, shiko shkrimin, kaligrafinë që kanë bërë ata njerës në atë ko. Ata ishë njerës të edukuar, dinin të shkruanin, dinin të ledzonin, banin në bikurizet e tyre një përgjësi të madhe, shoqërore dhe jo vetëm fetarë. Kjo ishte përta shumë mëllës. Shumë interesante. Petro, do me thënë, ta bërë edhe më herët pyetjen gjuha që është përdorë në njërsek, kush ka qënë në këtë po? Në të krishterët. Në krishterët.
kjo në vitin 1913 kur fuqitë më dashkuan për përcaktimin e komisionit kur shkroi për në për të përcaktuar kufirin në ndarës midis Greqisë dhe Shqipërisë, është një letër shumë interesante e një personi që ministri jashtëm anglez kishte dërguar në teren si një person njohës teknik dhe jo njohës politika. Ai shkruan datën 14/1913 një letër ministrit jashtëm anglez dhe i thotë që kriteri gjuhësor që juve na keni dhënë ne për të ndarë kufirin këtu nuk funksionon, sepse këtu njerëzit flasin të dyja gjuhë. Base fshatrat myslimane flisnin gjuhën shqipe, por fshatrat ortodokse i flisnin të dyja gjuhë. Është një raport shumë interesant i rrimitër evangjelit, që ishte vllai në gjak i Sërgjushit tim, kur komisioni i verifikimit të kontrolit shkon në fshatrat Borov dhe Prodan, sepse vetëm 6 fshatra u kontroluan aty, dhe pjesa tjetër e ndarjes së kufirit u bën në zyra, nuk u bën në teren. Siç kishin menduar bazuar në disa fakte, u bë edhe kufiri, jo në realitetin e vërtetë të vendit. Dhe aty i thuhet që ne flasim shqip, po gjuha jonë kryesore është greqisht. Tashi unë mund të fatkesia ime është kjo që unë kam qenë me duartë e mia kam qenë shkatrusi i historisë së Ersekës, sepse Petro Prodani ka qenë tregëtari më i fuqishëm i Ersekës, i qytetit, duke filluar që nga vitet 1906. Ka shumë dokumente për këtë, kryesisht ka në materialet në greqisht mund të gjenë më shumë se në Shqipëri, se në Shqipëri janë skaktuar, por unë kur kam qenë i vogël, qitapet e Ersekës, qitapet, sepse Petro Prodani ishte për 12 vit, do me thënë, duke filluar nga vitin 1902 dhe në vitin 1914, Petro Prodani ishte i madhi Ersekës, do me thënë, si të themi kryetar ose kryetar bashkje, si mund të quajmë sot. Dhe unë me duart e mia, unë që flasot, kam, kur isha i vogël, më vinte ai gjyshi, ndjes pas të pris një qitapet, t'i bënja letër për në banjë. Qitapet të mëdha, Olsi, historia e njerëzve, kush kishë paguar, kush nuk kishë paguar, kush kishë blerë, kush kishë kuar, sepse Petro Prodani ishte e përfajsu si emigrimit në Amerikë, në Australi dhe në Kanada. Në qose do një të shko një emigran, dojtë të kalon një nga zyra e Petro Prodani. Dhe në qose të ishte të mërë një kredit, dojtë të kalon një që aty. Dhe në ato qitape ishin shkrojtur kush i ku në Amerikë, sa le ka pagoj, sa kishë në mëthetash. Dhe nga Afrika, nga nevoja, ato u dojgjën. Unë kam qenë aju personi që kam prishur historinë e Ersekës, me një fjallë. Dhe me vinë shumë keqë, por ashtu ishte koha. Mua më bëmë përshtypje nga zona e Devollit, që në më dhe në Rrjedh, apo edhe Korçës, se shumë fshatra, për shumë plasën, që janë gjysëm vlehe, gjysëm shqiptare. Ashtë ajo që theti që myslimanët më përgjisi kanë qenë shqiptarë, edhepse mua, do më thënë, nuk kanë qenë gjithë shqiptarë, sidomos kam parë përtej kufirit kjo zona e Resnjës, e Strugës, ka patu shumë komunitetet turke. Dhe mua më bënë gjithashtu përshtypin bjemrat që kanë marë njerëzit, janë në zonën e Korçës, e Pogradecit, janë shumë turqisht. Begoli, Agoli, Muçolari, do më thënë që janë totalisht turqisht. Edhe më bajmën nga të vjetrit që unë kam arritur, që do më thënë gjuhë e tyre ishte shumë e turqizuar. Dhe gjithashtu, do më thënë, kur kalon kufirin në Kristalopigji, në Kapshticë, që janë ato fshatrat e Kosturit, aty ka patur shumë gujime turke. Dhe gjithashtu në Korç ka patur familje turke dhe arabe. Për shumë edhe sot e kësaj dite i kemi mbiemra Konjaliu, Ajdinleri, Jemeni, që të regojnë originën e tyre turke. Dhe se kjo zona e Korçës
sidomos nga që ka qenë shumë e lidhur edhe me sa me manastirin, por sidomos me Selanikun, se mua më tregonin ata të parët e mi, për shumë, kur ishin smur, thoshim merrnim arabane dhe shkonim për në Selanik. Dhe ka qenë një zonë shumë multietnike, por dhe ashtu sikur myslimanët ishin shumica shqiptar, por nuk ishin vetëm shqiptar, kishte edhe arabe dhe turqe etj. Në anën tjetër, zona e Korçës është me tërmen interesante, por edhe Pogradecit me këto minoritetet bulgaro, vlaho, maqedone, se tani këto interesat e shteteve ballkanike i kanë bërë edhe lëm këto gjona. Ama gjëja që unë duhet të kuptoj është për shembull që nga koha e Zogut deri në kohën e Enverit, si ndodhi që këto grupe të tjera etnike që ishin të shqiptarizohen? Ishte proces i dhunshëm, apo ishte edhe proces ku shteti luajti edhe kulaçin edhe kërbaçin që ti asimiloj këta njerëz? Olsin, në qovë se ne këthemi, ju shumë bukur e preket, shumë bukur e preket temë. Në qovë se këthemi për para ndarjes e perandorisë otomane, të gjithë zone Gramozit dhe zone Korçës, ata kishin të vetë në mundësi të bëris tregti dhe të eksistencës tregun grek. Do me themë, që një vitet një mje kalon Likon në Martin Lik, përshkruan shumë qartë që këta shqiptarët, fshatarët punojnë kryesisht në mënyrë sezonale në Greqi, kush në ndërtim, kush me karvanet e tjera e tjera. Do me themë, ishte një treg i hapur. Dhe eksistenca e biznesit, e eksistenca e këtyre fshatrave dhe këtyre grupe njerëzve ishte shumë e lidhur me tregun grek. Krijimi i shtetit shqiptar ju mbylli këtyre vlehërve shqiptarve të gjitha mundësitë për të merrni bagëtin, të merrni një qytet i shpinë andej të shisnin të bën. Domethënë, ekonomikisht ata falimentuan. Falimentuan sepse futja e kufive i bëri ata të pavlefshëm. Dhe po të shikosh një pjesë e mirë e këtyre që luftonin për Vorio Epirin, u troqën nga pushteti qendror në Tiranë nëpërmjet ofertave të biznesit. Ne kemi Pandeli Vangjelin me një fjalë që ishte shok me Petro Prodanin, do me thënë Anin e Pinin, i mori këtë klasë dhe ju ofrovi diçka, nuk, do me thënë, vërtet ata i persekutuan, por në një farë mënyrë o përpoqën të ingranonin këtë lloj shoqërie, ose këtë grup njerëzish në strukturat e para të shtetit shqiptar. Dhe shumë nga këta, do me thënë, unë i kam, nuk duat të nxjerr dokumentat se do të ofendohen dikush me fjalë se do më sulmojnë shumë keq, por stërgjyshet e tyre kanë bën leka, kanë bën jetën e tyre, kanë luftuar, kanë firmosur për Vorio Epirin dhe djemë të fëmijët e tyre janë bërë ministra në Tiranë. A më përmend do të sa mbi emra familjesh? Po kemi Kota, Koço Kotën. Kemi disa që unë i kam nësoj dhe nuk dua t'i përmend emrat me një fjalë, po janë, jo se u bënë thjesht ministra, shkuan në Tiranë, u bënë tregtar të fuqishëm, dhe këta, pa pritur e pa fituar, u bënë të fuqishëm sepse filluan të hynin mallrat italiane, që këtë fenomen nuk ishtë ndodhur, nga Korça, Erseka, ata nuk, njërës, një nga Erseka, nga fshatat Erseka, sa se kishte den, ku ishte Durrësi, pa u Shkodrë, as kishte dëgjuar të njërë Shkodrën, ata dinin Konicën, dinin Janinën, dikush Selanikun, dhe kur emigronin dhe kur shkonin, ata shkonin në Patra, për shembl, ose shkonin në Igumenicë, aty afër, tregëtim që e benin burmet e qështisnin në zonat të Rethe-Rotu, kush mëson të shkohë, mëson të aty në Janin, apo në zonat të Rethe-Rotu. Që për ata Shqipria ishte një shteti uaj, nuk existonte koncepti Shqipria farë, dhe ta shi, pa pritur e pa kujtuar, ta në gjitha, kini dy zgjidhje, o të asimilojni dhe të vini të punoni për ne, o gjeni vetë ku të shkoni, ku të bëni. Ose rini me dhimë, shatë. Dhe kështu që shumë nga ta i detyrojë ana ekonomike të bëshin pjesë e sistemit. Për shembull, unë kam në dokumentin këtu, Petro Prodanin ndërtovi të parën shoqatë biznesmenësh e para më përpara se në Korçë. Dhe këtu e kam të shkruajtur, kush u zgjodh kryetari i shoqatës të biznesmenve në Ersek, kryetar
U zgjodh me zera të përgjishëm Zoti Petro Nikola Prodani. Dhe me radhë vinë pasaj kush u bëja sekretare më thetë të tjera. Ta që unë kam rastin për shembë Anastasi Meon, Sotir Fundo, janë mbiemra të njohur në historinë e Ersekës dhe të Korçës. Shumë nga këta luftuan për Vorioj Pirin dhe më vonë u bën patriotë. Disa nga këta ngritën dhe flamurin, thonë, që janë këta grekë, më nësë kemi pa asnjë, ne kemi luftuar historikisht me grekët. Kështu që ky fenomen ndodhi, dhe ajo që më shqetëson mua më shumë, është që rasti me Salibutkën, që thonë, Petro Prodani luftoi me Salibutkën. Petro Prodani bashkë me Salibutkën dhe me një person tjetër, nuk e di, me disa persona të tjerë me Evangjelin, e tham, shkojnë në inaugurimin e mbretit Zog, dhe ata e përfaqësuan Ersekën. Petro Prodani ishte i pari ortodokse. Tashi kshu u ingranuan ata në sistemin në shtetin e Richard të Benin, të luftonin, të visnin, ishte pa kuptim, të çdo gjë kishte marr fund, ishte njëri për gjithmonë. Sot kufit janë të vendosur dhe nuk ka ndryshim, më mbaroja punë. Dhe ajo respektojmë nga të gjitha palët. Tashi un po tregoj edhe diçka tjetër, olsi këtu kisha printuar të gjitha emrat e nga në Alçik, kisha printuar të gjitha emrat e timariotëve. Dhe kam bërë shënimet e mia, kush ishte kush, nga ka erdhur, nga cili fshat, nga cila zonë e Turqisë. Dhe futi shikosh është shumë interesante me fjalë. Ka plot emra, plot profesione, kam gjetur prapë përsëri Çifut nga Turqia. Çifut që erdhën nga Turqia dhe u vendosën në Shqipëri. Evrej që ikën nga Turqia dhe vendosën në Shqipëri. Ka nga shumë zona të Turqisë së sotme. Kjo ishte realiteti në vitin 1443, që Ismail Kadareja thote që kishim një general Skënderbeu. Skënderbeu nuk e dimë, ishte apo ishte e një qeshë, nuk e kemi denë parë. Kadareve nuk është me origjinë shqiptare. Në bjemri Kadare është në hungarisht dhe thotë Kovaç, biles ka qenë një famshëm edhe i sekretari i partisë komuniste të Hungarisë, Janusz Kada, dhe janë hungarezë me origjinë, dhe vetë Kadareja. Po kjo është nacionalizmi, dhe vëthë një ndërtuar me rena, me prala, dhe me qenë se era fjalla për karrierën e këtyre ortodoksve, dhe më thënë që u bënë më pas heroj të shqiptarizmës, të njëti një kemi edhe me qeverit e sotme, dhe më thënë, për shumë Edi Rama vetë, mama e vetë vjen nga Vunoj, këta janë fjanë grekë, nga Vunoj, dhe më thënë, janë shqiptarizuar, kemi Niko Peleshin, Ministerin Mbrojtjes, që këta njëhen që janë vle, Ogerta Manastirliun, që këta janë vleho bulgar nga Manastiri, Elisa Spiropali, që është nga Bregdeti, apo edhe Milva Ekonomi, ekonomët janë familje famshme grekësh, ose kemi edhe deputeten më të moshuar të parlamentit, që është Julieta Bozdo, e cila është greke edhe me pashaportë, është shtetase greke. Domthonë, është kjo që është ajo që përmend ti, domethënë shumë interesante vendosja e kufirit, se këto komshtetet që ndërtohen ku shkatrohen perandorit, këto kthehen pak a shumë në burgje të popullëve. Edhe sikur thon amerikanët follow the money, ndiq paran, dhe paraja është shumë vendimtare edhe në fatet e njerëzve, por edhe në sjelljet e tyre. Për shembull, kur kam qenë në Shqipëri që jepja mësim në një universitet, më bënte përshtypje se rektoresha ime, domethënë ishte maqedonase, po kështu, Den Babadën, që motra e vet e kishte emrin Ilindenska. Domethënë ta kesh Ilindenska është si me i vënë dikujt emrin në Shqip Skënderbeu, kupton? Dhe do më të ajo i që i më shqiptarë, se sa shqiptarë. Sepse është kjo presioni i pushtetit, i institucioneve, edhe që e detyroj njeri unë që të ndryshoj identitet. Sepse s'ke sa do bësh, do ullësh kokën, do t'i bindesh pushtetit. Dhe do më thënë, pak e shumë që arë kuptova unë, nga toj që ti the, është ishte më shumë kjo presioni ekonomik, do më thënë, që ndimoj me këtë procesin e asimilimit, edhe ishin ato që përmëndet i paka shumë dhuna,
edhe tregu që ishte shumë i rëndësishëm që përmendët ti, tregtia me Italinë, se njerëzit do të mbijetojnë. Po kjo është pak a shumë, Petro, historia nga Shqipëri për në Rumeli, që inshalla besoj se do bëjmë edhe bisedat të tjera në të ardhmen, dhe kjo është pak a shumë historia interesante e shqiptarëve. Në prezantimin që unë pata në universitetin tim, u mora në veçanti me Ludwig von Falkozin, se do më thënë, në qofë se fjela bie sot në Shqipëri, arkitekti i kësaj Shqipëris të rilindjes, se po ndërtojnë Edi Rama, që është një Shqipëri këshu protektorat i shpifur Amerikan, ku George Soros i është paka shumë a i ati modern i kombit, bilesu nuk do habitën do indi cikur Edi Rama ta shëmbja të bilës do të shkruaj Sorosit, se e kam edhe në Twitter, do t'i them që t'i propozojmë Ramës që ta shëmbim atë Skënderbeun e të t'bëjmë ty, dhe Edi Rama e bënë atë. Edhe, por, në prezentimi që pata me studentët, se pata edhe poshtjarë aty, u mora pak me Ludwig von Falkozin, se kjo procesi shqiptarizimit, dhe më thënë se s'kemi edhe shumë kohë, edhe 2 minuta, që nisi në Shqipëri, fillimisht ishte një proces imperialist austro-hungarez, dhe austro-hungarezët këtë loj eksperimenti e nisen me Bosnin, që në 1878, kure aneksojnë, ku punuan fuqishëm që poshnjakët nga otoman dhe slav që ishin, ti shekularizonin dhe të ndërtonin një identitet shekular boshnjak që u shpik nga nothing, dhe më thëmë, sepse këta poshnjakët thjesht ishin mëslyman slav, asë i gjë më shumë, dhe u kryua, dhe personi që e bëri këtë gjë, ishte Benjamin von Kalaj, një administrator austro-hungarez që put, i cili, dhe më thënë, u paka shumë a i babaj i krimi të bosniakizmin, dhe ky ka punuar në Bosni me gjithë Ludwig von Falkozin, që ishte orientalist hungarez, dhe më pas i punon në Bosni, Falkozin hitet në Shqipëri. Është i pari që shkruan tekstin e parë të historisë shqiptare, që unë e kam përmëndur në vënd tjeder me titull Nolunat e Shqypninis, që e shkru në Gegnisht, se projekti Austro-Hungarezve ishte që do pushtonin Gegnin, nuk do një marë deri në Korçë edhe në Saran. Dhe në këtë tekst, i cili përbën gjithë mentalitetin e shqiptarëve sot, do më thënë, është shqiptarët janë një kombë i lashtë, janë evropian, nuk janë turk, dhe Skënderbeu është heroi. Ky projekti austro-hungarez që quhej Aksioni Shqiptar fillon në 1897 dhe arrin kulminacionin e tij në 1914 me vitin dhe më pas implementohet gjatë pushtimit austro-hungarez 1916-18 kur kemi edhe sponsorimin por e fillon më herë domethënë që më vonë ju. Petro, të falenderoj shumë dhe inshallah dëgjohemi prapë në bisedë. Ke diçka të thuash? Po, unë do ta mbyll me prefektin e Tiranës Jazi Mulletin, kur dikush i shkon i thotë nxirre familjen se ke futur kot në burg. Të po lexonte një parullë të një njoftim të qeverisë shqiptare. Ai thotë, si ta lëshoj, po edhe unë mua po të më lesh në burg 6 muaj edhe unë bëhem komunist. Do të them këtë që presioni i shtetit të tjetërson, pavarësisht sa trim të jesh ti, shteti, pushteti të tjetërson. Kjo ishte ajo që desha të thesha dhe kjo është një nga arsyet pse shumë persona u tjetërsuan në Shqipëri. Petro, të falenderoj shumë për dokumentat që na dhe dhe shpresoj që ata që na shohin të jenë iluminuar pak a shumë nga këto gjëra që na themi. Ne jemi heretikë, ne jemi kundër rrymës, ne themi gjëra politikisht jo korrekt, por kjo është historia, do më thënë, ne jemi paka shumë si Prokopi i kohës Justinianit të madhë që shkruaj 2 libra, njërin e lavdronte Justinianin dhe të tjetri apokrifa të regonte gjërat që nuk të regoheshin. Dhe beteja e intelektualit vërtet është që të ndjekja të diktumin
kuranor që duhet ta themi të vërtetën edhe kur ajo nuk na pëlqen ne. Petro, falenderoj shumë, miq që na ndihni. Faleminderit. Mirupafshim.